Lulzim Basha u zgjodh për herë të katërt në krye të Partisë Demokratike. E ndërsa kryesia e Partisë Demokratike disa ditë më parë i hoqi vulën Bardhi dhe ja kaloi sekretar ligjor Indrit Cefës. Thuhet se të gjithë deputetët që i kanë dalë kundër Bashës do të merren masa në kuvendin e 2 shtatorit. Por gjithsesi pa humbur kohë kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar një takim me strukturat drejtuese të Partisë Demokratike në Gjirokastër, ku ka folur për incineratorët. Me anë të një statusi në Facebook Basha shkruan: "Nuk ka rrugë tjetër për Shqipërinë dhe shqiptarët përveç asaj që dikton pastrimin e politikës nga të gjithë ata që kanë shpërdoruar besimin e qytetarëve, duke i shërbyer interesave korruptive dhe klienteliste dhe lufta për kompromis kundër korrupsionit", shkruan ndër të tjera Lulzim Basha.